Në këto mene një tjetër zhvillim do zhvendosemi në Kosovë në rajon. I nderuar Xhevdet Qerishi, pagesën e shërbimit të sotëm e ke bërë në vitin 1999, kështu që për çfarë do që të kesh nevojë je mirë se ardhur tek ne. Kjo është në fakt një lloj fature, thonë që ka marrë zoti Xhevdet Qerishi, ish luftëtar i UÇK-s, në moment që ka kryer shërbimin ekstor në një prej klinikave në Prishtinë, besoj. Kjo është shenja më mirë e falënderimit që ata i kanë bërë zotit Qerishi, të cilin në këto momente unë kam në komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it. Zoti Qerishi, mirëdita, ju përshëndes nga Report Televizion. Përshëndetje edhe për juve në studio dhe që televizionistët juaj. Faleminderit, kënaqësi si njërësh kënaqësi që komunikojmë së bashku. Kjo na ka bërë shumë përshtypje gjatë ditës së djeshme, më shumë se vlera, le të themi, e parave po e faturës që mund të ishte për atë shërbim ekstor që ju keni kryer, është gjesti që është bërë. Ne na shpjego pak kur ka ndodhur, si ka ndodhur dhe si e ndier kur ke marrë edhe si faturë për të paguar këtë vlerësim që besoj është në nivelin maksimal. Po, sa për informim për teleshikusit e juaj dhe për ju, unë jam invalid i luftës, kam qenë i plagosur gjatë një betejë në luftën shlirimtare në Kosovë në vitin 1998, edhe në vazhdimësi kam pasë, jam balafacu me probleme me shëndetin, me infekcionet të ndryshme, por më pas edhe bashkëshortja ime ka pasur dy operacione. Për ndryshë, është motër një herojt të cili ka ra në luftën shlirimtare, edhe këtë rast ka qenë bashkëshortja ima e cila i ka kryer këto kontrola, analiza, apo diçka tjetër. Edhe në momentin që ka kuptu, ky mjeku i kësaj ordinance ka kuptu në basën bëmrit e ka pyetur, pikërisht për mua, sepse unë jam i njohur në opinionin kosovar, jam marrë si aktivist dhe jam kryetari i shoqatës invalidë dhe jam marrë me të drejtat e luftetarëve të UÇK-s, kemi organizu me vitra protesta të ndryshme, edhe kështu që për opinionin Kosovë jam i njohur, edhe ka pyetur për mua se a një edhe kush është, i ka tregu se është burim, edhe më pas, si që me ka treguar bashkëshortja, ka dal jashtë, ka bisedu me stafin aty, edhe kur i kemi kryt gjitha ato kontrollat e gjitha ato procedurat që i kanë pasur në fond, kur ka dal të pagesa bashkëshortja ime, i kanë gjerë paret atëherë, ja ka dhënë një letër, i ka thonë kjo është pagesa juaj. Pra ishte ajo që e thatë ju, edhe thëtë këtë t'ja përqjerë një bashkëshortit tuaj, sepse ajo e ka bërë pagesin në vitin 1999, edhe për neve si familje. Po, si unë djetë, si unë djetë dhe personalisht, edhe bashkëshortja po edhe personalisht, në fakt, kura jo, ja u të regoj diçka tjilë. Po, bashkëshortja në atë moment, tha, unë djeva te për emocionuar, tha dhe ndije shakeq, me insistojshë, tha, ta bëj pagesin, isha në lotë, tha, prej emocione, kur e poshë, respektin që në i banë, mirë po tha ata me gjithdo kusht insistun se pagesa juaj është kryerë dhe sarë që të keni nevoj në ordinancën tonë e keni derën hapër, edhe ma përqillin atë letër kur e marrë se ka qenë hera e parë që e marrë një letër të tilë, në ka emocionu jo vetë mu, po gjithë familjen sepse kemi po vetën të vlerësuar për atë kontribut sa do pak të vogël që kemi dhënë për vendit. Ja, ju kontributin në ato vite luftës e keni dhënë njërë zakonisht madhë edhe faktin pra që keni mbetur një farë mënyre edhe i lënduar dhe momentalisht jeni invalid i luftës. Po, në përgjësi, okej, kjo rastin fjalë e kuptova, në përgjësi, ndjeni të vlerësuar dhe është tjetër që të ndajmë pak të vlerësuar tek qytetarët në Kosovë, se do t'ju pyes edhe me strukturat shtetërore. Përveç këti rasti, ka pasur momente tjera që të paktën me fjalë e shprejnë vlerësimin nda jush, pra të ishë keni bërë si UÇK. Po, përveç këti rasti, dua të veqaj edhe një rast tjetër i cili unë ka emocionu, ka qenë, dikun, nëse nuk ka bëj vitit 2017, kur një person me aftësi të kufizuara në Karrocë, i cili po jeton të në përëndime, jemi taku rastësisht në një restoran, unë isha me të kolegë të me duke pirë kafe, a ishte me familjarët e vetë dhe e porosit kamarjerën të 50 euro, tja që ishte i përsunit, ja përshë.
Edhe ai ka qenë në emocion i jashtë zakonshëm, kur e kom po se një person në Karrocë na vlerëson neve për kontributin ton, edhe për gjakun që e kemi derdhur, edhe jam afru, kam bisedu me familje, i kam tregu, i kam thënë se ne, unë nuk e dija në atë moment se a jeton jashtë, edhe i kam thënë se ne duhet të kujdesemi për ju, ju ju për ne, sepse ishte në Karrocë. Ai më tha kështu, tha, ju jeni kujdesur bot për ne. Sot unë nga përëndimi po vi lirëshëm në Kosovë, kështu që kjo është kujdesi maj madhë që keni po për mua, edhe me knatësi unë po të shiroj të i dhuroj këtu 50 euro. Pra ka qenë emocion një jarë zakon shumë kam insistu që ta di se kush është ai mirë, por nuk më ka dhonë informacione ma tepër, nuk po e bëjt për diçka më ka thonë, po vetë nga dëshira dhe vëdneti, kështu që në përgjësi luftetarët e uqipës vlerësuen, por fatkesisht nga institucionet nuk imi më shtetur, por unë në vazhdimësi që një ku bukur të gjatë që 2-13 vite është dashtë në përbollë me ta, qoftë me protesta, me organizime të ndryshme. Dhe protesta me fundit është kjo e kësaj periudhe, zëti Qeriqi, e kësaj periudhe. Qëfar është konkretisht, për qëfar protestohet, nuk e di nëse ju jeni bërë pjesë, apo le temi paka shumë koleg tuaj luftar tjerë të UÇK-s, qëfar kërkoni konkretisht me këtë protestën e fundit? Po tash konkretisht se unë drejtoj edhe këshillin për mbrojtjen e drejtave luftore në nivel të Kosovës, edhe konkretisht po protestojmë kundër ndryshimit të ligjit për kategoritë e luftës, ligji i cili i anashkalon veteranët luftetar nga paga minimale. Pra kjo është arsyeja, ne që kemi protestu këto ditë e fundit, kemi kërku që të zbatohet ligji aktual edhe ne të përfshijemi në pagën minimale e cila po pritet të ketë ngritje këtu. E kuptoj. Po në ekran kemi edhe atë letrën zoti Qeriqi, atë çfarë është shkruar, le të themi si faturë në klinikën në fjalë. Nuk e di momentalisht ju edhe personalisht edhe si invalid lufte, çfarë le të themi pagesa shkeni? Janë këto, le themi, normale, nuk e di, për të përballuar shpenzimet edhe me çmimet larta që ka tashmë në mbarbotën edhe në Kosovë? Po tash ne si kategori të luftës, do të jemi tri kategori, është kategoria familje të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve. Pra, ne i kemi tri ligje. Ligji për kategori e familjeve të dëshmorëve, ligji për invalidët dhe ligji për veteranët. Sa i përket familjeve të dëshmorëve dhe invalidëve të luftës, paka shumë është gjendja më e mirë. Mirë, po të veteranët e ushtrisë qendrore të Kosovës është gjendja më e keqe, për arsye se ato pensione janë shumë të vogla dhe vështirë të përballueshme për familjet e tyre. Edhe tek invalidët, kjo ka më shumë probleme me shëndetin, pastaj përbollemi me probleme të strehimit të disa luftetarve invalid, mirë po shpresojmë që në të ardhmen do të ketë një ngritje për arsye se prej vitit 2011 as një si kategori të luftës, por as do të të shërbys civil, as kusht tjetër nuk ka përfitu ngritje nga pensionet, ose nga poga prej shtetit. E shërë. E, zëndë Qeriqi, unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim, juroj gjdo të mirë dhe shpresojmë shumë në fakt që edhe shtetin në Kosovë të kujtoj dhe tjetë falenderues njësoj si që janë qytetarët për kontributin që ju keni dhënë për çlirimin e Kosovës. Ishte knatësi, falenderit për juve, edhe unë jam shumë falenderues shtetit qytetarë që ka bon për ne, sidomos në periudhën e luftës, për arsye se unë në atë kohë i kam kryer dy operacione në spitalin ushtarake dhe fol atyre mjekve do të thotë sot ndihem më mirë. E qartë. Faleminderit edhe një herë dhe juroj çdo të mirë. Ishte knaqësi. Shumë faleminderit.